magazine by professioni ed esodi nabekon megielin se se deri dia kacen parshi të dëshmoj fejnë ton duke kërkuar zonjës son të bekoj neve familje tona gjithë familje të qytetit duke lutur që e mira e drejta që të mbretëroj vërtet mbretëroj në çdo shtëpi edhe ku ka probleme lusim i zonjë që të mbetësoj tek atit, tek birë shpiti shejt për të nëndimuar në mënirë që vërtet pacja që ishte i dhurata maj madhe që ne mund të kërkoj të jetoj në çdo zemë e se cilit për neshë të jetë një të jemi të angazhuar për kërishë që të jemi si ata që përshoj Zotin edhe një fjallë e mire, edhe një këshirë, një dorë, atyre që kanë nevojë. Këta mund të filloj, këta në shkojnë në paqë. Falenderojmë. Të dashën vëllezër e motra, tashi po bëhna godi, si gjithmonë i pare që i prind ti procesioni ashtë kryqi, bashkë me qire, atëherë dhe vjetë fuguria zojës në ministranta, i pejshli, me shtartë, kuri dhe kretë ju besimtarë. Pra na ju kisha ftu që gjatë këtij procesioni të ruajmë klimën e heshtjes, e qetësisë, në mos bëjmë zhurmë, edhe të kërkojmë bekimet prej nënës tonë qëllore, zojës së shkollës. Tashti, eci përpara. Eci. Yes.
mar vjen me këtë procesion. Kemi të shëmuar fejnë tonë, dashurin tonë ndaj pajtorës së Shkodrës, dhe kemi luftu. Jam i bindur që zonja duke kaluar, dhe më tepër Jezus i vogël duke kaluar në vështirësi, ka bekuar të gjithë familjet e qytetit, të pasistë nga feja se Zoti do, të gjithë njerëzit, në veçanti mendoj se ka bekuar vere, e ata që ka luftu në ne. Pasti, sëm një lutje për fundimtare, zojës për në gjithë neve, për mështarët, për firjet, për nevojat, dhe për sinodi. Vashdojnë sinodi në Romë, në krye Papa Francesco me i Peshkërit, që zojë, zojëa i në qofë të vete për të na nëzitër, që familia ishte pamja e Zotit, që ka qenë krijuar në shumëtyrën e fëmijës, e pa familje nuk ka njërësi. Të falë e Mari, pirë plotë, Zotit me ty, e bekuar e një qështë nga, e bekuar e një qështë nga, Jezus, shëtë nga Mari, Zoja Shkodrës, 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 Zoja Shkodrës